Ndërkohë që Komisioni i Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian dërgon të mërkurë në Tiranë një delegacion për krizën aktuale në Shqipëri, Komisioni Evropian shpret se pret që mazhoranca dhe opozita të ulen për një diskutim konstruktiv për të kapërcyer situatën në vend, duke përjashtuar momentalisht një ndërmjetësim nga Bashkimi Evropian. Kjo është përgjigje që ka dhënë zëdhënësja e Komisionit Evropian Maja Koçiançiç. E pyetur nëse Komisioni Rehan do të ndërmjetësoj situatën e krijuar pas djegjes së mandateve parlamentare nga partitë e opozitës, siç e ka bërë në Maqedoni. Ne kemi pritshmëri që qeveria dhe opozita do të angazhohen në diskutime konstruktive për të kapërcyer situatën politike për të mirën e Shqipërisë dhe qytetarëve të saj. Maja Koçiançiç ka ripërsëritur se heqja dorë nga mandatet parlamentare nga ana e opozitës cënon demokracinë dhe procesin e integrimit dhe është kundraproduktive. Ne presim që të gjithë anëtarët e Kuvendit të Shqipërisë të mbrojnë idealet dhe parimet e demokracisë në parlament dhe të evitojnë masa për akt dhune dhe deklarata ndezëse. E pyetur nga ABC News për kontestimet lidhur me kapërcimin e fazës së parë të disa prokurorëve dhe gjyqtarëve, që nuk kanë hetuar dosje të nxehta të korrupsionit dhe nuk kanë justifikuar pasuritë e tyre, Maja Koçiançiç ka deklaruar se misioni ndërkombëtar i monitorimit të procesit të vettingut nuk po sakrifikon cilësinë e procesit për ta finalizuar sa më shpejt atë. Misioni ndërkombëtar i vëzhgimit është përfshirë në çdo shtresë të procesit të vettingut, pikërisht për të garantuar cilësinë e procesit. Në këndvështrimin ton nuk ka tregues sipas të cilëve cilësia e vettingut do të sakrifikohej për shpejtësinë e procesit. Ka një mirëkuptim dhe marrëveshje të gjerë për rëndësinë e procesit si një mundësi unike për të rikthyer besimin e qytetarëve shqiptar te drejtësia, duke kryer një proces gjithëpërfshirës që kur ka filluar vettingu, janë prodhuar rezultate konkrete bazuar në hetime shumë serioze dhe në parimin e balancës së pushteteve. Komisioni do të prezantojë një raport të detajuar të procesit të vettingut me publikimin e raportit për Shqipërinë në 19 mars.